Ndryshe nga ditët e tjera, sot Nexhmi e Rakipin nuk e gjejmë në rrugë duke lypur për bukën e gojës, por në një prej kasolleve në të cilat jetojnë komuniteti rom në Shkodër. Ditët e fundit, për shkak të shiut të vazhdueshëm, 62 vjeçarja nuk ka mundur të dalë në rrugë për të lypur, dhe kjo gjë ka bërë që ajo dhe bashkëshorti i saj të mbecin pa ngrën, ndërkohë që rritja e çmimeve e ka bërë akoma edhe më të vështirë jetesën e tyre. Ne nga fushkruja jemi, si origjinë. Po jemi të ardhur në fushkrujën. Skena shtëpia. Skena dhe shtëpia ti. Edhe ku të jetë unë? Keni ardhur për më mirë këtu në Shkodër? Për më mirë po ja ma keqë u po. Mu shi skena fare ja. Bosh jena. Ja sot skena pa bu kena. 24 orë në skam, skemi hango. Tuli, ne ja kara shit tash nuk bie, nuk shkojmë. Shkojmë kalamajt. Ne i kanaçi, ne i gjo, kur ka kanaçi, kur ka nai hekër këtu. Bledi pa bukë. Kur s'ka, ja, ka di javë që nuk shkojmë ne, se s'ka bëje shi ku të shkojmë ne të di plejsh. Rrim, nuk darim, ja, rrim shu pa bukë. Qa hani, si e pa bukë, rrim. Një natë hanë, tre ditë pa hangar. Nuk e di, ishimet i kanë shku në alde manatë. Buka ka shku 1.000 lek, vaj ka shku 3.500 lek, orizi ka shku 2.000 lek. Gjithë djonat ma... Si e bani me këto rritje çmimesh? Ja, kur kemi duhan, kur s'kemi, nuk i prekim me dorne. Kur kena ble ma për para ku ishin ma lirë pa, kena ble ato kena hangër. Ta shi, su një blem dot. Dhe ja, ori qimimi. Shurim na përfshat mari me co buk hajmë. Pra ku s'vun me tension, dru s'kena, gjo s'kena, ja, jetojmë kohët. Që ja, pa ilaqe është, ja, sot, pandaj mund të eshim, pa ilaqe është, ja, tensioni. I shkon shumë. E moshuar tregon se problemi me shëndetin e kanë kufizuar atë për të punuar ashtu si të gjithë të tjerët. Asnjë, nuk na ka ardhur asnjë këtu. Ajo bashkis nuk vjen një herë të shikoj një herë si është gjendja. Asnjë s'ka ardhur. A, ku ka votim a vjen. Asnjë s'a ndimon e vi. Shkon Shkodër. Qar lipim troj populli që na japin ai lek të hajmë. S'kemi mund të punojmë ne. S'ka punë. Kam a me dhem. Dora, ja, shiko e kam djek dje, ja, këte dore ne kam të thime, shifi, ja. E shif, nuk mund përnone, nuk maj shumë. Edhe kam amëven, dramatizm, edhe s'kemi mund të punojmë. 62 vjeçarja ka dhe një thirrje për të gjitha ta qytetarë që kanë mundësi t'i ndihmojnë. Ne të kërkoshim ndim, të hashim bukë, vetëm. Ndim, si ma paqe, ma mirë të jetë puna. Si për meve, si për popullin. Tjetë ma mirë. Dita botërore e komunitetit rom i gjenë këta dy të moshuar, ashtu si të gjithë komunitetin rom që jeton në periferi të Shkodrës, duke u përballur me shumë vështirësi.